konfirmohet lidhja e Fatjonit me anën, çifti habit me veprimin e tyre. Të dy tashmë janë jashtë emisionit më të ndjekur të momentit. Fatjon Kuqari dhe Ana Kauri vijojnë të shtojnë çdo ditë më shumë dyshimet për një lidhje mes tyre. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Fillimisht ishte Fatjoni I cili në një emision televiziv deklaronte se Ana duhej të dilte beqare nga emisioni dhe në fakt ashtu ndodhi. Por ditën e sotme, duket se të dy në një farë mënyre kanë pranuar lidhjen mes tyre edhe pse jo zyrtare. Ata të dy, së bashku do të realizojnë një loj, një giveaway që zakonisht realizohet nga çiftet, siç po bën me Vlani me Ledianën. Veprimet të tilla të bëjnë të dyshosh sa ta janë bashk, por nuk dihet nëse e gjithë kjo është një loj për të rritur fitimet e tyre personale apo kanë diçka bashkë.